Mësimi i sotëm është dallimi i lidhëzave nga ndajfolje dhe para fjalët me të njëjtën formë. Tani ne kemi parë se e njëjta fjalë mund të përdoret pra si pjesë të ndryshme ligjërate. Për shembull, marrim fjalën ku. Fjala ku del edhe si lidhës, për shembull, ku dhem dhëmbëve të gjuha, ndërsa ajo del edhe si ndajfolje, ku do të shkoni për pushime verore. Marrim fjalën kur, del edhe si lidhës edhe si ndajfolje. Del si lidhës kohore, unë u gëzova kur e pash prindërit e mi. Gjithashtu del edhe si ndajfolje. Kur mbaron shkolla këtë vit? Gjithashtu del jo vetëm si ndajfolje pyetëse, por edhe si ndajfolje lidhore duhet të paraprihet nga një gjymtyrë emërore. Dita kur u takuam për herë të parë më duket shumë e largët. Kemi fjalën nga. Nga del edhe si lidhës, nga del edhe si ndajfolje, ama nga del edhe si parafjalë, për shembull si lidhës. Njerëzit kthyen kokën, nga dëgjuan zërin. Në këtë rast e kemi si lidhës, si ndajfolje, nga po vjen ndajfolje pyetëse, por gjithashtu e kemi dhe në rolin e ndajfoljes lidhore, vendi nga vinin ishte shumë interesant. Ne thamë më përpara që nga përdoret edhe si parafjalë, parafjalë e rasës emërore. Nga qyteti ynë ka ndalë shumë artistë të shquar. Kemi edhe fjalën si, e cila përdoret si lidhës, për shembull, përdoret si lidhës mënyrore, bëj si të thash unë. Gjithashtu edhe si lidhës kohore, kur zëvendësohet me lidhën kur. Si mbaroi mësimin, ai doli për shëtitje. Pra, kur mbaroi mësimin, ai doli për shëtitje. Del dhe si ndajfolje pyetëse, si jeni me shëndet. Le të marrim edhe fjalën tek. Fjala tek del edhe si parafjalë, për shembull, tek universiteti ishin shumë student. Gjithashtu tek del edhe si lidhës. Për shembull, tek po flisja, mu kujtua diçka nga fëmijëria. Në këtë rast del si lidhës kohore. Marrim fjalën veç. Fjala veç del si ndajfolje. Për shembull, ata rrinin veç. Veç del si parafjalë e rasës rrjellore. Veç meje, askush nuk foli. Gjithashtu del edhe si lidhës, ai mësoi veç, nuk mori 10, del si lidhës kundërshtore. Prandaj ne duhet të jemi të kujdesshëm për të bërë dallimin e fjalëve sepse e njëjta fjalë përdoret si pjesë të ndryshme ligjërate. Gjithashtu, ne do flasim pak edhe për onomatopejt, ose ndryshe ne i quajmë tingull imitime dhe pastirmat. Onomatopejt kemi thënë që janë imitim të zhurmave, të tingujve, të dukurive natyrore, të gjallësave, të qenjeve të ndryshme. Dëgjoja një mjau mjau dhe këto shkruhen me viz në mes, ndërsa pastirmat janë fjalë të pandryshueshme të ligjëratës që shprehin ndjenjat të folësit, vullnetin për të tërhequr vëmendjen e dëgjuesit. Wow, sa shumë qenke rritur. Në këtë rast kam shprehur habi dhe wow, është pikërisht pastirm.